Mesazh i Macronit për shqiptarët pas vetos kundër negociatave. I pyetur se çfarë mesazhi ka për shqiptarët, presidenti francez u përgjigj duke përsëritur një qëndrim të tin se nuk ka se si t'i shpjegoj popullit të tij që Shqipëria me numrin e lartë të azil kërkuesve, edhe pse është vend i sigurt, do të futet në Bashkimin Evropian. Është e vështirë t'i shpjegojmë francezëve që do t'i hapim negociatat Shqipërisë për t'u bërë pjesë e Bashkimit Evropian, sepse Shqipëria konsiderohet si një vend i sigurt dhe numrin e azil kërkuesve nuk mund ta shpjegojmë. Kemi probleme me azil kërkuesit, nuk mund të bëjmë gjëra që është e pamundur që francezët i kuptojnë. Çështja e emigrimit nuk është vetëm në Shqipëri, por në disa vende të tjera nuk është se lidhet vetëm me Shqipërinë, janë probleme që duhen rregulluar, tha Macron. Më herët ai tha: Bashkimi Evropian duhet të reformohet dhe nuk është momenti i duhur për zgjerim të mëtejshëm. Na duhen më shumë muskuj, më shumë solidaritet, më shumë koherenca në mënyrë që të jemi në të njëjtin nivel, ndaj edhe nuk kam shprehur ato për të cilat nuk bie dakord. Dua të jemi të hapur ndaj disa diskutimeve, ndoshta edhe lidhur me zgjerimin, por fillimisht na duhet një reformim i procesit në mënyrë që të ketë diferenca me vitet e mëparshme.